Bismillahir Rahmanir Rahim. Aș ni pyetja që bëhet si merret tayammum. Tayammum e pari thot Allahu madhrua në Kur'an, fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. Thot në qoftë se ju nuk gjeni ujë, atëherë ju çeloni, shkoni tek për të marr pastërti kuptimesh. Tek dheuj pastër, ej turabën tajiba, dheuj pastër, thotë Allahu madhrua në Kur'an. Atëherë, kur nuk ashtë uj, kuptimi ashtë në gjithë anët nga një milë në qëfë se nuk gjem në uj, i djetëta, i majta, edhe ato kuptohet nga shenja, ka zhojtë, ka kafshët, ka një qëfë se ka dish ka krijesat Allahu Gjalleshanu i gjallë, këtë regon që ka afer ujë. Ose njerëzit duke pjutur, duke parë vetë rruga kuptohet. Të më thënë një qëfë se vinë në zemra eksakte informacion që nuk ashtë ujë rethina jonë në një milë, atë e ne duhet marim të emum vendi i abdesit. Kushti duhet ashtë? Ujë ashtë, për robi nuk përdor do të të ujë. Ka frik nga iftoti i madh që do shta një qëfë se mora uj me uj iftot abdes edhe nuk kam një gja për të ngrohu uj atëher paralizohet ose i sumurat ma shumë ashtë njëri i sumur edhe një qëfë se ka përdorur uj përdorimi uj dëmton ati personit nga her edhe përdorimi uj qëfë nëzet qëfë u iftot përdorimi ujë në qëfë se dëmton, atëherë ati ka le të mirë të emum. Marja të emum që farë është, thotë hadithi Profet sallallahu alajhi wasallam, atë të emum më dhorbetan, të emum janë të du goditja në dheu. Çdo gjë që është pjesë dheu, ajo quhet sa'idan tayyiba. يا أجمع أهل اللغة على أن الصعيد هو وجه الأرض فيباح التيمم بالتراب الطاهر وكل ما كان من جنس الأرض زدو جاچ أشتغى بيسا التوكش برشم بلك الرمل رير حجر قور والحصى حصى قراليس مكتولي ماتريال مير التيمم يو زدو جاچ زدو سندي أشتسون دي سهو جدار vetëm pjesa e dheut. Edhe si merret tayammum, ana bi Juhaym qala raitu Rasulullah s.a.s. yabul. Ka thot Abu Juhaym radhiyallahu anhu kam par profeti s.a.s. sallam duke ber urin. Edhe pas unë bera salam gjatë këtë momenti pas urina. Kur kam par profetin alayhis salam kam ber salam. Po dërgoj Allah xhala shanu ka dhën përgjigje. Ai pas mbarimin nivojën e tij ka shkuar tek një mur edhe pastaj çfarë ka bër fadharaba bi yadayhi alayhi. Ka goditu në muri, edhe pastaj qëfar ka ber, fa mësë habihima ka pastruar ato që ishte dheu, plur, pëse qëlimi të emum nuk ashte bëhet pis robi, qëlimi të emum ashte mirë pastërti, vetëm të shkon të këdheu edhe ben një jeti prekja dheut. Thumë më dharaba bjeta hi alel hajti, pastaj fitura, ka fërkon në fitura, pjesa ku lajmin e ujtë. Në abdes. Pastaj prap ka goditur në muri, edhe njëta e primi ka ber, edhe pastaj ka përdoru në dora. Pastrimi. Atëherë, si merret tayammum, i pari të regojmë mënyrën e tayammum, pastaj inshallah edhe diskutohemi për mësala. Kjo është guri, pjesa tokash në dorën tim, tani do godasim të dy duart, kjo të dy duart, ashtu kemi goditur, tu nuk ashtë pluru. Kur nuk ka shpluru, iska një vojë të pastrojemi. Edhe filojemi gjithë pjesa fitura kullahet. Kjo është. Prap, do godasim në gur prap, ashtu në gur, ose në dheu që farash, tani do përdoremi ashtu, tre gishtat, edhe komplet pjesa e brapash dorash. Vetëm nga gishta, derin tu, e lëll marfak, bryli. Tani pjesa të tjetër që është gjelur do përdorimi ashtu. Komplet. Kjo, një dora, dora të tjetër akoma kemi, do përdorimi ashtu. Edhe dora të tjetër.
كاش كيش تيمو نيت تيمو مش بار غسل نيت تيمو مش بار ابدش فرقا كوبتيمي نيتشف سن نيري اش جنوب اذا اسكا جيتور اوي برتمار غسل واسا نوك بار دور دوت اوي غا غاچ اش تي سمور اتهر اش تي ليتا مر تيمو بار دور تيمو بار كجا غاهر دود چروبي غسل نوك مر دت موي و ابدسی میر دمان جمتورا دوراین ابدسین او سه اچ اوی که چه میرت ابدسی میرت پا گسول نک مرد اتا هر لت میر تیمون پر گسول کرسه میر ابدس تی گا اوی چه که گیرون کیوش کب تیمی چه تیمون مشه ده پر گسول اده تیمون مش پر پر نیه تا منیورا نوکاش کب تیمی چه پر گسول دوت رتولا منجیش ده واشتو سیس کبیر عمر رضی الله عنه ده حديث النبي عليه الصلاة والسلام أش يعني دول أي حديث نيا أش شبيتهم ني قديت يا حديث تيتراش يعني حديث دوترة حديث يعني تيرا كان مدو قديت يا هذا الإمام أبو حنيفة رحمه الله كمار حديث يتشاش مدو قديت يا بس أحوط أيوش تماي ماي سيقورت فرنداي كمار أشتو أرجومنت دوت لما تينا كليبنه كيشتمنيورا إتا يموميت